Bombat e telekomanduara ruse kanë goditur një ndërtesë shumëkatshe banimi në Kharkiv në orët e para të 30 tetorit, duke vrarë një fëmijë dhe plagosur 29 të tjerë. Guvernatori i rajonit tha se fëmia, 11 vjeç, ishte nxjerrë nga rënojat me lëndime të rënda në kokë, por mjekët nuk mundën ta shpëtonin. Më herët, kryetari i qytetit u shpreh se kemi të dhëna për një bombë të telekomanduar ajrore, që ka goditur një ndërtesë të lartë, ka viktima, tha ai. Të dhënat paraprake tregojnë se ndërtesa e goditur ndodhet në distriktin Saltiv të qytetit. Ai konfirmoi se kati i katërt i ndërtesës u godit duke shkaktuar zjarr. Pas shpërthimit, një pjesë e Kharkivit mbeti pa energji elektrike, ndërkohë që sot gjatë ditës, trupat ruse kryen një sulm masiv me raketa në rajonin e Odesës. Armiku shkrepi rreth 10 raketa të llojeve të ndryshme në rajonin e Odesës, ta kreju administratës ushtarake rajonale në Telegram. Sulme po ashtu u raportuan dhe në Dnipro, ndërkohë që ende nuk dihet nëse ka viktima apo të plagosur.